Si është e mundur që në Reçicë të vogël regjistrimi të numëroj vetëm 1653 shqiptar mbi 18 vjeç, ndërsa në zgjedhjet të dalin mbi 2400 votues për parti shqiptare. Pyesim po ashtu si është e mundur që në Zhelinë të ketë mbi 3400 banor, ndërsa mbi 4100 votues. Si është e mundur që në fshatin Strimnic të ketë 1900 banor dhe mbi 2600 votues. Dhe kjo gjendje vazhdon edhe në shumë fshatra tjerë. Dhe si në çdo skemë mashtrimi, në fund u shtua dhe qershia mbi tort një kategori fantazmë, personat për cilat dhënat janë marrë nga burime administrative. Kjo kategori nuk ekziston në asnjë ligj, por prodhoi mbi 132.000 banor të panjohur, shumica Maqedonas